Edi Rama zbardh pasurinë e tij, viti 2018 më varfëroi. Pikërisht ai që akuzohet nga opozita, shumica e shqiptarëve dhe institucionet ndërkombëtare të monitorimit, si njeriu që prej 6 vitesh drejton një nga qeveritë më të korruptuara jo vetëm në Europë, rezulton se është i mbytur në borxhe dhe çdo vit më shumë po varfërohet. Kështu sipas deklarimit të pasurisë që ai ka bërë për vitin 2018, rezulton se kryeministri Edi Rama ka fituar më pak të ardhurat nga arti i tij, krahasuar me një vit më parë, gjë që sipas tij ka ulur shumë të ardhurat personale. Edhe pse gjatë vitit të shkuar kanë qenë të shumta ekspozitat jashtë vendit me piktura dhe skulptura të realizuara nga ai vetë, arti i tij duket se nuk e ka shpërblyer Edi Ramën siç ka pretenduar më herët. Përgjatë 2018-ës, Edi Rama si artist ka arritur të mbledh vetëm 930.000 lekë nga krimtaria artistike dhe shitje e punimeve artistike. Por duket mos mjaftuar vetëm kjo fatkeqësi, pra rënja e financave të tij nga krimtaria, kreu i qeverisë vijon të paguaj dhe kredin prej 80.000 euro që nga viti 2013. Për një vit të ardhurat personale në total të Edi Ramës kanë qenë më pak se 3 milion lekë, ndërsa duhet të shlyej edhe pjesën e mbetur të kreditës prej 22 milion eurove. Edhe pse prej 6 vitesh ndodhet në krye të një qeverie që kapet sistematikisht me afera të mëdha korrupsioni, Edi Rama sa vjen të varfërohet. Në përpjestim të shdrejt me qindra milion eurot që mungoj në buxhetin e shtetit. Në formularin e deklarimit të pasurive që Rama e ka plotësuar vetë, thuhet gjithashtu se kreu i qeverisë ka një rrog vjetore neto, në shumën e rreth 2 milion lekëve të vjetra. Gjithashtu në këtë formular të vetë deklarimit të pasurisë mungojnë për herë të parë honoraret të ardhurat këto që kryeministri gjatë viteve të tjera i ka pasur plus në portofolin e tij. Interesat është fakti që me njëherë pas ardhjes në pushtet të viti 2013, Edi Rama ka marrë një kredi me vlerë prej 80.000 euro. Pra, edhe pas 6 viteve, Edi Rama ndodhet ende në borxhe, pasi duhet të shlyej pjesën e mbetur të kredisë me vlerën e 22.000 euro.